të Vizion Plus, mirë mbrëma të gjithëve, mirë se vini në Vizionin e Pasdites, në këtë takim të së hënës që është hapur me lajmin e vdekjes së 86 vjeçarit ish kryeministrit italian Silvio Berlusconi. Në fakt ka qenë lajmi që ka tronditur Italinë, një lajm për të cilin i kanë dedikuar shkrime të shumta jo vetëm mediat në Itali, por edhe në të gjitha arenën ndërkombëtare, ndaj edhe ne sot do të flasim pak më shumë për të kuptuar si është pritur ky lajm, mbi të gjitha edhe në duart e kujt do të qëndrojë tashmë partia që ai ka themeluar Forca Italia. Sa kaq pjesën tjetër të emisionit do të jemi me një vajzë e cila është një nga vajzat më të shkata që ne kemi patur në Vizionin e Pasdites, Maria, 10 vjeç, ajo është këngëtare, kërcen, ka pasion po ashtu edhe aktrimin dhe moderimin. Ndaj edhe sot ne do ta kemi në Vizionin e Pasdites në pjesën e dytë. Po ashtu në studion e Vizionit të Pasdites sot do të jetë edhe Roberto Macuka, një djalë italian i cili tashmë u bë 10 vite që qëndron në Shqipëri, një vend që ai e dashuron, dashuri të cilën e tregon edhe nëpërmjet videove të shumta që shpërndan me ndjekësit e tij. Do ta njohim më shumë në pjesën e fundit sepse do të jetë në studio. Ndjekim një insert për Silvio Berlusconin dhe më pas do të kemi një bisedë me gazetaren Alba Kepi. Lideri i Forca Italia dhe manjati medjave Silvio Berlusconi ndërroi jetë mëngjesin e sotëm në moshën 86 vjeçare në spitalin San Raffaello në Milano, ku u shtrua të premten e kaluar për të bërë disa analiza për leucemin, nga e cila vuante prej disa kohësh. Ndarje nga jeta e Berlusconi tregoi fundin e një epoke në Itali. Me Silvio Berlusconi deri në minutën e fundit ishte Marta Fashina, gruaja e tij 53 vjet më e re që nuk e braktisi dhe ka qenë pranë tij bashkë me fëmijët e tij. Historia e tyre u bë e ditur në vitin 2020 dhe ata nuk janë ndarë më që prej asaj kohe. Berlusconi nuk lindi i pasur, ai pasi hyri në Fakultetin Juridik të Universitetit të Milanos, filloi të fitonte jetesën e tij. Ai tregonte pajisjet shtëpiake dhe shkroi punime për studentë të huaj. Në të njëjtën kohë, Silvio u interesua për aktivitetet krijuese. Ai ishte fotograf në dasma dhe funerale dhe këndonte në anijet e lundrimit dhe në klabet e natës. Në vitin 1961 u diplomua me nderim nga universiteti. I shpallur prej kohës si njeriu më i pasur në Itali, në 50 vitet e fundit nuk ka pasur asnjë ditë që emri i tij të mos përmendej në televizion, në gazeta, në parlament, në lokale dhe në stadium. A i ka qënë 3 herë kryeministër dhe ka drejtuar Italinë për 9 vitet në periudhe të ndryshme. Përveç arritjeve të tij në politik, sigurisht që Berlusconi do të mbahet më gjatë për skandalet dhe jetën e tij romantike, që kishte deri në momentin që mbylli syt për gjithmonë. Por pavarësisht se kishte kohë që vuante nga leucemia dhe po flitej gjithashtu edhe për infeksionin e mushkërisë së tij, dukej se nuk pritej kjo vdekje e Berlusconit paktën ditën e sotme, megjithatë se si e kanë pritur të gjithë italianët lajmin për ndërrimin e jetës në moshën 86 vjeçare të ish kryeministrit, ne kemi Alba Kepin e cila është gazetare, ajo ndodhet në Rom. Alba, të përshëndes, duket një lajm në fakt që ka tronditur, nëse mund ta themi në këtë formë, të gjithë, pavarësisht se Berlusconi ishte në moshë të madhe, por a pritej nga italianët dhe si janë reagimet e para? Në fakt ke shumë të drejtë, na ka gjetur të papregatitur, parë si kujtoj se ai u shtrua me një shtrim serioz të sëmundjes së tij dhe diagnostikimin e leucemisë në datë 5 prill, por pas disa javësh në spitalin San Raffaele ai doli nga spitali dhe dërgoi një mesazh publik për publikun e tij, për mbështetësit e tij, ku edhe pse u shfaq i lodhur, kishte gjithmonë atë energjinë, karizmën e tij, një person i cili ishte i gatshëm të vazhdonte rrugtimin e betejave të tij politike. Na gjetë pa përgatitur për faktin se disa orë më parë ai u shtrua përsëri në San Raffaele, nga familja u komentua si një kontroll rutin i programuar, por rreth orës 9:30 të mëngjesit patëm sinjalizimin e parë kur mbritën në spital me urgjencë katër fëmijët e tij, rreth ka ndodhur që të katërt janë bashkuar dhe të vinë në një moment të tillë, pra mbritja e katër fëmijëve dhe e vëllait të tij Paolo, kuptuam se diçka po ndodhte. Edhe më pas pra lajmi i cili u shpërnda përmes agjencisë kombëtare të informacionit ANSA, një rrugë e zgjedhur nga Forca Italia për të mos përdorur kanalet e zakonshme, pra përmes kanaleve të partisë etj. Na gjithë pa përgatitur, pasi mendonim se Silvio Berlusconi gjithmonë ka investuar shumë edhe për shëndetin e tij. Kujtojmë se është gjithashtu shfaqur gjithmonë në formë, pavarësisht se ishte 86
vjetë i pa imaginueshme që ai mund të ndoronte jetë për shkak se gjithmonë ka qenë energjik dhe fliste të paktën në përshëndetin e tij si një njeri shumë i fortë. Alba, unë fakt më njëherë sa po lexova lajmin, patjetër u futa për të lexuar pak titujt dhe do doja të veçoja një jetë e jetuar në 360 gradë. Pra duket se e ka jetuar në çdo dimension jetën Silvio Berlusconi. Patjetër jeta e tij politike e ngjeshur, nga ana tjetër edhe mediatike, sepse me kanale Cinque, me Mediasetin në tërësi ai ka patur një sukses të jashtëzakonshëm, nga ana e sportit me Milanin e po ashtu angazhimi që pati për ta ngritur ishte jashtëzakonshëm, por edhe me Forca Italia. Tre mandatet e tij, por edhe përfshirë deri vonë me koalicionin që bëri me Melonin. Pra mund të themi që i ka bërë të gjitha, edhe skandalet nga ana tjetër nuk kanë qenë të pakta, nga jeta romantike, seksuale. Për çfarë do të mbahet më ndonjë më shumë Berlusconi, si mendon? Mendoj se Berlusconi është një figurë siç e thënë ti poliedrike. Ai është një pjesë e historisë italiane të shekullit të 21. Janë 60 vite karrierë si sipërmarrës i suksesshëm, inovator, revolucionar, në gjithçka që ai bënte dhe prekte, pra një person i cili ka mundur të inventoj veten e tij, të inventoj sipërmarrjet e tij dhe të jetë gjithmonë i suksesshëm. Ai jo vetëm që ka qenë një sipërmarrës i suksesshëm, por ka qenë edhe një politikan me rekorde historike, pasi është kryeministri më i jetë gjatë në historikun e ekzekutivit të qeverive italiane. Ka qeverisur Italinë mbi 3.339 ditë. Pra është një person i cili, si që theve ti, ka reformuar dhe të djathën italiane. Ka mundur të rikthehet i suksesshëm në 2019, kur u ullë dhe për herë të fundit si senator në parlamentin italian, dhe të jetë një nga eksponentët kryesor të koalicionit të djathës italiane, koalicionit fitues, pra që qeverisë aktualisht Italinë. Mm-hmm. Një person që ka mundu pra të bëjë gjithçka në jetën e ti, i suksesshëm edhe në skuadrën e sportit të Milanit, por dhe mjaftë zemërgjër, mjaftë etiketisht, mjaftë korrekt si në kundështarët e tij politik, dhe edhe pse në gjatë së tij ka pasur mbi 20 procese gjyqësore, ka qenë gjithmonë një person që ka mundur të ruaj ekuilibrat dhe të ndajë çka është aktiviteti i tij ekonomik, çka është aktiviteti i tij politik, dhe të jetë një revolucionar i medias lirë, sepse edhe pse ai pronar i grupit Mediaset, ai gjithmonë në programet e tij jemi vetë të gjithë dëshmitar gjatë ti dhe gjatë këtyre dekadave të Mediaset, që shumë programe, shumë show politik, shumë drejtues, gazetar të njohur, kundërshtar të fuqishëm të linjës së tij politike, vazhdojnë të kenë programe të suksesshme brenda kanaleve të tij. Pra, një person mjaft etiketisht, mjaft i rregullt dhe mjaft të korrekt. Duke ruajtur balancën. Në fakt, ishin të pritshme edhe reagimet që kanë ardhur menjëherë pas lajmit të vdekjes, pa tjetër edhe kundërshtarët e ti politik, po nga nga tjetër edhe Mateo Renzi, Romano Prodi, me statuset të cilat pa tjetër flisnin me superlativa për Berlusconin. Disa flasin për një jetë mes dashurisë dhe urrëties, sepse ka patur edhe periudha që duket se italianët janë kthyer kundër apo jo Berlusconit në këtë pikë, në këtë fazë të jetës së tij. A mendon Alba se do të ketë një humbje politike me largimin e Berlusconit, apo deri diku Forca Italia i kishte shtruar rrugët dhe nuk ishte më aq e nevojshme prezenca e Berlusconit? Si e sheh? Unë e shoh se Berlusconi ka ditur të investojë mjaft në politikë, duke lënë trashëgimtar mjaft të serios, mjaft të mirë të linjës së tij të politikës. Mos harojmë se koordinatori kryesor i partisë Forca Italia është zëvendës kryeministër i qeverisë Meloni, një herë është ministri i jashtëm i qeverisë Meloni, është pra Antonio Tajani. Ai është vërtet me të gjitha karakteristikat e një lideri, dhe mendoj se ai ka mundur të investojë dhe t'i lë hapësirë brenda linjës politikës së tij dhe njerëzve të cilët mund të vazhdojnë dhe besoj se do të vazhdojnë rrugëtimin e politikës së tij. Ajo çka ti dhe ti në hyrje që është më së vërtetë, edhe unë sot e lexoj me mjaft kërcëri se Berlusconi, edhe pse gjatë gjithë jetës së tij ka ndarë Italinë në dysh, pra në njerëz që donin linjën berlusconiane dhe persona të cilët e urrenin, sot shikon njerëz të cilët flasin me
fjalot apo I bën homazhe, jo vetëm se ka vdekur, por duke treguar dhe të vërtetat mbi atë çka figura e tij ka përcjellur gjatë këtyre viteve. Pra një person edhe skandalet, të paktën dhe ato që ishin vështirësi si politike, po ashtu edhe nga jeta private, ka ditur gjithmonë të menaxhoj. Në disa raste me ironi, në disa raste me humor, duket se I kalonte dhe bëhej kështu edhe një figurë që njerëzit deri diku e pëlqenin apo jo. Dhe unë fakt dua që ndalemi pikërisht tek kjo pjesë, sepse skandale seksuale patjetër që kanë ndikuar disi në rrugëtimin e tij politik, duke I hequr pikë deri në fund të jetës, por patjetër që ai ka ditur ta menaxhojë sikurse e tham. Ka pasur disa martesa, por e fundit nuk është zyrtare, të paktën edhe nga ajo çfarë than fëmijët e tij se kishin frikën e trashëgimisë dhe kjo është një nga pikat për cilat po flasin të gjithë italianët, nëse ai mund të ketë lënë një testament, çfarë mund të ketë ndodhur dhe sa lehtë do ta kenë rrugën për trashëgiminë e Berlusconit fëmijët apo ish bashkëshortet e tij dhe bashkëshortja aktuale. Ai ka pasur zyrtarisht dy martesa, katër fëmijë me 10 trani për embesa dhe aktualisht një martesë simbolike me Marta Fashina, parlamentare, mjaftë e re në moshë, 33 vjeqe, duhet korrigjoj atë që ju keni dhënë në kohë. Vitat e diferencës. Vitat e diferencës, po, pikërisht, pra, a I bërë një martesë simbolike me konsensus dhe të familjarve. Mendoj se është pikërisht gjëja që tregon zemërgjesinë e tij. A I ka vlerësuar mjaft persona që I kanë qëndruar pranë në momentet vështira dhe Marta është një nga ata të cilat I ka qëndruar pranë në momentet e vështirësisë shëndetësore dhe ndoshta ka dashur dhe të japë një lloj vlerësimi për atë çka ka bërë nga ana shpirtërore për to, duke bërë një martesë simbolike me gjithë konsensusin e familjes për një festë familjare mjaft të bukur që është përsëritur edhe në mediat italiane. Mendoj se si që thash, mbi 20 procese gjyqësore, shumë prej tyre dhe të përfshira me akuzat rënda si korrupsion, si abuzim e detyrën, apo për shfrytëzim prostitucioni dhe shfrytëzim minoren. I ka menaxhuar mirë falë edhe kredibilitetit që ai ka pasur në fakte që ka përcjell. I ka menaxhuar dhe me ironi, pasi për shembull kur donë skandalet e parë të festave të tij në rezidencën Arkore, i ka komentuar se ishte momenti kur ishte ndarë me Veronikën pra me bashkëshorten e tij, të dytë dhe ishte mjaft I dëshpëruar dhe tek këto vajza të reja, tek këto festa gjente një lloj shfrenimi apo një lloj justifikimi të asaj që ishte gjendja e tij shpirtërore. Po, për ta bërë pak më konkret dhe për ta parë më nga afër çfarë po flitet paktën Alba, çfarë mund ndodh me trashëgimin? A mund të ketë një testament? E priste ndoshta Berlusconi që mund të ishte edhe mosha që duhet ta lindte një testament dhe që patjetër pasuria e tij do të ngjallte debate mes fëmijëve dhe nipërndesa. Mendoj se ai ka ndarë të gjitha shumë kohë përpara se të arrijë në këtë pikë. Ai ka arritur gjithçka, I ka kënaqur të gjithë, duke I ndarë të gjitha kuotat si të medias, si të Mondadorit, si të grupit sportiv Monza, të gjitha kompanive që ai ka. Nuk do të ketë asnjë problem të këtij lloji. Mendoj se edhe Marta ka pjesën e saj në këtë gjë. Mos harojmë se edhe fejuar e tij, edhe pse nuk ishte zyrtare, por dhe jo ligjore, pasi nuk ishin bërë një lidhje ligjore. Edhe ajo për shembull pati një dalje, një siç I themi një bona ushita, pra një kompensim të mirë nga ana financiare nga Berlusconi si dhuroi një palat, I dhuroj pra, du them që ai ka vënë për të kënaqur të gjithë. Është një nga personat më të pasur në Itali dhe nuk do të kemi besoj asnjë lloj problemi në këtë vit. Ai është japonez. Ne besoj mbetet djalit të tij Pier Silvio, duke qenë se ai gjatë gjithë kohës e ka menaxhuar me bashkëshortën e vetë që ndodhet edhe pjesë e emisionit Verissimo, kështu që janë më afër të paktën medias apo jo, kështu që kjo mund të vazhdojë të jetë në drejtimin e tij. Ka vite që Pier Silvio Berlusconi po e menaxhon dhe duket se e menaxhon mjaft mirë, sasi publiku share që bëjnë në kanalet televizive Mediaset kanë konfirmuar suksesin e tij dhe është një trashëgimtar I denj I punës së babait të tij. Absolutisht Pier Silvio Berlusconi ka kohë që është presidenti I grupit Mediaset. Ajo çka ne mund të përcjellim edhe ndoshta edhe për risi apo për informacion për publikun e Vision Plus, është fakti se në këto momente po dalin dhe
detajet se ku do zhvillohet ceremonia e varrimit dhe ku do të mbahet dhoma e homazheve. Nga dhoma e senatit, mos harojmë sa ishte senator, ka ardhur kërkesa se mund të hapet një dhomë homazhesh për të bërë homazhe liderit të Forca Italias, por nga ana zyrtare kemi konfirmimin se qeveria italiane pak më vonë rreth pasdites do të zhvillojë mbledhjen e radhës ku do të firmosi pikërisht vendimi që për Silvio Berlusconi do të kryhet varrim shteti. Pra do të kemi një ceremoni zyrtare shteti e cila do të kryhet në katedralen e Milanos, pra në duomun e Milanos, ndërsa homazhe do të zhvillohen në rezidencën e tij në Arkore, pra është rezidenca milanese, ku prej ditës së nesërme të gjithë që mbështetësit militantët, por dhe të gjithë eksponentët e lartë, politikan, do të zhvillojnë pra homazhet e nderit në banesën e ti, pra në rezidencën e Arkores. Kur është parashikuar pra ceremonia të mërkurën, të mërkurën paradite. Në duomon, në katedralen e Milanos, a ishte dhe një besimtar i devoqëm, edhe pse nuk e shprehte shumë herë, por ishte një besnik i fesë së krishterë, e trasheguar dhe nga nëna e tij Roza. Alba, unë të falenderoj shumë që të kisha në këtë lidhje, në këtë komunikim për të ndarë këtë bisedë, sepse patjetër largimi nga jeta e Silvio Berlusconit e meritonte një hapësirë duke patur parasysh edhe jetën e tij dhe gjithçka ka lënë pas. Unë të falenderoj shumë që të kisha. Faleminderit për vëmendjen, për gjithçka. Ne do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi vetëm pas pak.